Tregom si është reagimi, sepse ka disa ditë që edhe i ke lansu në për platformat virtuale këngët, si është reagimi, si e presin njerëzit, mentorin me folklor? Bukur shumë, bukra këtë kësaj ka qenë që është një faqe vuthajt, që mblidhen gjithë se vuthajt ka, është historie dhimshme dhe ati fshati, përshkak se duhet dim se që kam betë ndarë, dhe me thonë ato plava gusia gjatë luftës parë botërore dhe tytës pashtu, kur jë nda edhe thjesht shumica janë në Amerikë edhe në diaspor, edhe në atë faqë është postu kjo kangë edhe ka pas një feedback tjerë zakonshëm. Njerëz gjithë të më falenderu, falenderi që i ke këndu fshatit tonë, falenderi që i ke këndu vajzave tonë atë bukura, që është feedbacki ka qenë njerëz zakonshëm edhe kjo më bani më të lungë të përshkak se për atë arsye kemi ba që njerëzve të ati vendi dhe gjithë dhe t'ju pëlqej. Është pëlqy jashtë zakonisht, kjo bajramçuri po ashtu, po dhe festa po hecë shumë mirë se kam lansu dje par dje më duket, që kemi edhe një kongë për ta lansu nesër. Braktisën, je. Braktisën, që do të shojmë edhe Melbourne-in në përimajët. Mirë, a do të mbetet vetëm një album si një inspirimi joti për të sjellë diçka nga folklori, apo po mendon që do të vazhdosh rrugtimin mentor kohë pas kohë për të hulumtu edhe për të sjellë po ngjajshëm këngë të tilla? Me çfarë kisha bën? Mendoj që çdo dimër, çdo pranverë, mendoj që artistët duhet të reflektojnë pak që të sjellin diçka si tipi të unplugged session, se kjo është këtu më akustik, është më një produksion pak më organik, në krasi me ato tjera që janë produksione elektronike, produksione me beats e me gjera, kështu që shpresoj që nga dimri arshëm dhe bëjë diçka, nuk di ndështë ta mund të shkojmë ka jugu anej, a qamëria. Vazhdime, po verës do t'i kthesh pak popute? Po, ta shojmë, kemi, i kam e disa kam tjera cilat shpresoj t'i lansoj gjatë verës, kanë me qenë të zhanri cilat e kam ba po prak më shumë, kështu që let's see, dhe më mbetet të shijet. Para prakisht me ndaj që do të shasë si përshkan kjo, përshin. Po, projekte kemi sa dush. Për të vendosur, vëndu tje. Falimderit shumë, mentor. Knaci të bashkë bisedojmë. Falimderit njëmëza, ishte knaci. Falimderit për ftesën. U knaqa sot si zakonisht në mahalën e juftë, që shumë nga. Falimderit. Falimderit shumë, shumë suksese me albumin dhe me projektet e ardhshme.